është e turpshme ky lloj manipulimi që i bëjnë fushatës zgjedhore dhe deklaratave që ne japim na, po më e turpshme se gjithçka e dini kush është. Kur dalin dhe thonë, kemi bërë fushatë të ndershme, moderne, transparente, e tjerë. Kjo është shumë e turpshme. Është shumë e turpshme kur shtiresh ai që si. Është shumë e turpshme kur shkon dhe turnon shqiptarin pragun e vet duke dashur t'i blejsh votën dhe ta drejtojsh gishtin tek të tjerët që gjoja pas ka ble votë. Është turp. Është shumë e turpshme të dalish dhe të shkojsh në për institucione ke që përdorish institucionet e shtetit si që shohim për ditë. Në spitale duke mbledhur doktor, motra medicinale, doktoresha që i kanë lënë me kontratë për t'i kurzuar për t'u marrë votën. Është e turpshme tjetrin ta kurzosh me bukën e gojës. Është e turpshme tjetrin ta kurzosh me ardhmërinë e familjes dhe të fëmijëve. Është shumë e turpshme një djalë dhe një vajzë të re i cili ka harxuar vite të tëra duke studiuar, t'i shkoj hiçi dhe t'i thotë hajde po të më japish votën dhe do ish punë. Është shumë e turpshme. Dhe ne duhet vëllezër dhe motra edhe për ata të mobilizohemi dhe t'u heqim atë zinxhir që u ka venduar për qafe. E gjithë ata unë i kuptoj, shumë drejt i kuptoj. Se ka pas nga ato që tani shqyqyr Zotit, do thonë edhe xhaxhi si janë zbart ka flokët. Më tha një ditë njëri për tyre, xhaxhi Zjadin e turpshme është bë politikë. Për një vendim pune, më thrasin dhe më thonë, hajde, shfaqu në për tubime, se ndryshe nuk do marrësh vend pune dhe do të përjashtohesh. Por kjo është e turpshme. E turpshme është ka ana tjetër akoma më e turpshme. Të përdori shantazhin dhe gjithçka dhe ta drejtojsh gishtin si kur dikush tjetër po shantazhoka dhe po kërcnoka dikën me idare, me bukën e gojës ose me diçka